Ashtu si që kom paralajmëruar javën e kaluar, storet nga Amerika do vinë një pas një. Këtëherë po e fillojmë me të vetmin shqiptar në Cirque du Soleil, Halil Gashin. Ai është pjesë e shfaqjes The Love nga The Beatles, e cila ipet ekskluzivisht vetëm në hotelin Mirage në Las Vegas. Si filloi krejt kjo? Ku i mësoi hapat e parë të vallëzimit breakdance Halili? Sa e kishte të vështirë të arrijë deri në Cirque du Soleil? Për të gjitha detajet tjera ndiqni historinë në vazhdim. Las Vegas, kryeqyteti argëtues i botës. Një vend plot drita e njohur ndërkombëtarisht për turizëm, lojra të fatit dhe shopping. Themeluar në vitin 1905, zyrtarisht u bë qytet në vitin 1911. Çka po prisni? Është Vegas. Duke pasur parasysh që është një ndër qytetet më të populluara në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, mes miliona banorëve ne takuam kosovarin Halil Gashi, i cili tash 4 vite po jeton dhe punon aty. Ai është shqiptari i vetëm që bën pjesë në trupën e Cirque du Soleil. Unë këtu jetoj që futbollese, kjo është Freemont Street. Ai e la Kosovën në fillim të viteve të 90-a së bashku me familjen. Në Gjermani kaloi një pjesë të jetës ku edhe mësoi vallëzimin breakdance. Shkova në Gjermani, nuk këmë po gjuhë në Gjermani, në fillim. Dhe për mu vazimin, njoftova të vazimin edhe ajo është një shprejtje tjetër a mu me trup, me vazim, jo me fjallë. Ashtu që ashtu fillova me vazim si një loj hobi. Nuk këmë pas në plan me shku në Cirque du Soleil, apo me bo music video, apo me bo diçka, është vetëm hobi edhe me bo diçka tjetër, a më këtan. Talenti i tij e bëri që të jetë pjesë e ngjarjeve të hip-hopit dhe garave të ndryshme për vallëzim deri në vitin 2000. Halili është edhe pjesë e grupit të valltarëve me Kylie Minogue. Dëshira jam ka qenë breakdance vjen nga rruga, street style, street dance. So, për mua, unë dëshira jam ka qenë me prunë skejnë. Kështu që punova me Kylie Minogue, në vitin 2001, besoj, në Frankfurt, MTV Music Award. Lë Gjermanin për të vazhduar tutje në Angli, ku edhe aty punon me artistat të shumët. Por Halilja gjen veten edhe në modelizm, duke qenë kështu pjesë të disa reklamave komerciale, si dhe fotosesioneve për markat të ndryshme. Kom bo komerciale kësi videos për Euro Commercial, kur ka hi Euro. Pastaj kom bo për Levis, reklama për pantolla. Edhe për kundër dëshirës e prindërve, ai vazhdon të ndjek pasionin e tij që kishte për vallëzim qysh në fëmijëri. E në anën tjetër, kishte mbaruar për automekanik. Fillim, unë kom mësu në Gjermani kur kom mësu për automekanik, dhe më thonë kom krye, kom orzanotin. Edhe kur ju tregova se do me kry punën, do me lanë punën, do me vazhdu diçka tjetër, do me shku në Angli, me vazhdu me vallëzim, nuk kanë qenë të knoqën, se edhe nuk ishtë, edhe në kjo është vetëm një ide, dhe më thonë, për muhe ka mujtë mu realizu edhe ka mujtë mu s'mu realizu. Po, unë besoj se kur ti beson, vetë kur beson ti, që ku mu realizu, atë e realizuat, po edhe duhet të punosh, për atë. Pak më ndryshë në moshën 23 vjeqare, Halili për herë të parë bëhet pjesë një shfaqje teatrale në Angli, nga vazhdimi i rrugës në teatr, një eksperiencë më ndryshë dhe më premtuese për të. Duke qenë se Cirque du Soleil është një ëndër për shumë performues, në vitin 2006 konkuron për herë të parë në Cirque du Soleil në Paris. 2006 kom konkuru në Paris edhe do me thonë më kanë morë në libre, në cene, në për ato... Po nuk kam posë për mu vend lirë, se kur punë është në Cirque du Soleil, do me thonë te si person, vazimi apo aktrimi apo qka bon te, do të... You have to fit, do të me me përshtat që të një karakteri që është që në shfoqe. Por, merë përgjigje negative. Atë kohë nuk ishte vend për të. Tre vite më vonë, Halili vendoset në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe ky vit si duket ishte edhe viti i tij me fat. 2009-ta për të fillojnë ndryshe. Para 2 vite gjysë më ka kontaktu Cirque du Soleil dhe më kanë qurë këngën Something in the Way She Moves from the Beatles për me koreografu, me bo një koreografi për qatë kongë.
Edhe kisha 3 ditë kisha kohë, se doshin me zgjedh këta, se doshin me zgjedh dikun. Tashti nuk e di ku shkon konkurenca, po ke un kon në Amerikë, në Francë, nuk e di ku janë konkurencat. Kështu që i morën muzikën edhe shkova në halli, bona dëshënime, bona një koreografi, e qova të këta e shëqun, ju pëlqej shumë, edhe më thirën pra më telefon, kështu që më dhanë në korigun, më dhanë nota emocional, më ndryshu pak, e sene, shkova apet në esrit, e gjërove apet, e qova knena, më thirën telefonat në tregun se hajtë në Vegas. Ajo është pjesë shfaqjes The Love nga The Beatles, një ndër 5 shfaqjet e cirkut që ipe në Vegas. Por cila është realisht detyra e tij në Cirque du Soleil? Në hina një në shfaqje me disa koreografia tjera. Për solo act, koreografia e scenës gjatë, më gjatë integrimi, integru në shfaqje. Kështu që është over 4 minuta, 4 minuta e gjysë me intro, është po gjatë. Është pak rrezik, se po t'ju djejën bira, në stage, në bimë, në skenë, në bjerë të mdoj, mërë të mëron njëri poshtë, më të mëron në sëngjere. Shfaqja The Love, një prodhim së bashku me Apple Corp dhe Cirque du Soleil, kanë festuar trashëgimin muzikore të The Beatles dhe është duke u paraqitur ekskluzivisht vetëm në hotelin Mirage të Las Vegasit. Ne patëm rastin të përjetojmë botën imaginative dhe të ndjellim ndjenja dhe emocionet e njerëzve që përjetojnë gjithë vizitorët. Ky është korridori i cili të dërgon deri tek holli i Cirque du Soleil, në cilin do të kemi shfaqjen Love të The Beatles, ku për çdo nan ka 4000 shikues vin për ta shikuar këtë shfaqje. Njëkohësisht biletat të kushtojnë prej $79, ndërkaq për 4 vite me radhë cilësohet si shfaqja më e mirë në Las Vegas. Por, momenti kulmon në gjithë këtë performancë ishte paraqitja e Halilit. Koreografia e solo aktit me këngën Something është bërë nga vet Halili, ku ka pasur mundësi të gërshëtoj elementet e breakdance-it dhe hip-hopit me valzim. Me mbi 20 nacionalitete sa janë nuk është faqe, konkurenca është e fort, por që për të gjithë shka prapë se prapë duhet të jetë në koordinim. Në shenë deri për valtarët, flamurit të shteteve të ndryshëm gjendën në këtë hotel. Halili edhe pse me shtetësi gjermane ka vendosur për flamurin kosovar. Unë kur erdha këtu më pyetën se cilin flamur, që unë e kam pasaportën gjerman, po më pyetën se cilin flamur do të valon, do të vjerën ato. Unë nëse këta kishë ndërmen në Gjermanisë, se unë nuk e kanë ditë se jam i Kosovës, po ju tharë se unë Kosovë kom linë, kështu që ja dyhet ose të Kosovës, dhe dhe është i Kosovës. I vendosur dhe pëntor, cilësia ti vret edhe nga kolegët. Halil and I, we do something together. Unë dhe Halili bëjmë disko së bashku. Është pjesa ku ai kërcen solo dhe ne jemi 4 vajzat që fluturojmë rrethi. Dhe është knatësi me të vërtet, knatësi e madhe. Ai është i mrekullueshëm dhe i mirë në skenë. Ne ndihemi shumë mirë kur jemi me të. It's good roommating with him, but before that I lived by myself. Ai është i mrekullueshëm të jetosh me të. Para se të takoja kam jetuar vetëm. Është mirë të kesh dikën që është duke lëviz dhe bën zhurmë. E sidomos me dikën që jeni në të njëjtën shfaqje, jeni në nivelin e njëjtë dhe ke pozicionin e njëjtë. Është mirë. The same interest and same passion, so it's good. Yes, Halil is a very hard worker and the great thing about him is that Halili është punëtor dhe gjëja më e mirë lidhur me të është se vjen prej një atmosfere ku gjithnjë kanë bizotëruar breakdance. Nuk më pëlqen të bëj stereotipe dhe lidhje emocionale, nuk është e domosdoshme, por është një gjë që e gjen në një kërcimtar të tillë doli, që ka ai në shfaqje. Është solo që të sjell një qetësi emocionale me vajzat të cilat janë të përfshira me Ted dhe ka me të vërtetë sensitivitet mes tyre. I gjithë ky institucion si funksionon? Kamerat e prives me ndimin e menaxherës Kiara Abrahams patën rastin të hyjnë në prapaskenën një ditë pas The Love për të vizituar vendin dhe parë përgatitjet për shfaqjen e radhës. I ndarë në departamentet të veçanta, xhiron e nisëm nga garderoba.
Mbi 500 kostume janë pjesë shfaqjes ku çdo ditë riparohen veshjet me kujdes dhe bëheshin gati paruket. Right now I'm just restyling these wigs to go on for tonight. Çdo parukë është e bërë enkas për secilin performues. Më pas vjen holli deri te dhoma e trajnimit ku çdo ditë gjithë pjesëmarrësit bëjnë prova nga 2 orë në ditë. Deri në 3 kat, kjo propaskenë është e dizajnuar në atë mënyrë që të jetë sa më funksionale. Love nifet për detajet të vogla të cilat shikuese mund t'u ikin, por çdo detaj e kompleton këtë shfaqje. Ka gjëra të cilat paraqiten në skenë përmes dirigjuesit që për shumë kohë është një pikë pyetje. So this is what the theater looks like during the day with work lights. It's, you know. E gjithë ajo magji që ndodh në teatri në hotelit, në ditë kur nuk ka drita duket kështu. Të jesh pjesë e kësaj mrekullie është sukses i madh. Ne vetëm se u ndjem krenar me Halilin ton. Edhe pse kanë kaluar disa vite nga paraqitja e tij e parë në këtë skenë, ai ende i kujton ato çaste. Kohë më parë kjo shfaqje ka festuar 5 vjetorin e themelimit. Shumë yje të cilët vizitojnë Vegasin, patjetër që ndalojnë për të parë Love, si çdo herë më pas edhe i takojnë performuesit. Përveç që takon yjet, bën ato që do, valzan, cilat janë të mirat e të këqia të Cirque du Soleil si pas Alilit. Svidet dhe të shvoqe në njohë, ka thënë svidet. Nuk është e lejtë të performosh dyherë në ditë, por frymëzimin betet pasioni, publiku dhe duhet rokitjet. Halili vazhdojnë të qëndroj edhe për një sezon në Love, sa po ka ripëtri kontratën. Për një jetë është e më dhe për një vjetë. E në vitin tjetër. Në më tonë të vazhdo kontratë. Kom vazhdo kontratë. Dhe në vitë. Duke pas parasysh që valzimet dhe muzika janë si motër e vla, Halilin e pjesë të kohës e kalon edhe si DJ duke bërë muzikë në klabet të ndryshme të Vegasit. Për ne lëshoj një set në apartmentin e ti. Po ashtu hobi ka edhe pikturën. Një ditë dëshiron që të hap një ekspozitë në Vegas dhe qita të hollat e mbledhura tua dedikoj shkollave në Kosovë. Me që është larguar nga Prishtina në moshë të re, e pjesa me madhe jetës i ka kaluar duke jetuar në vendet të ndryshme të botës, ne i provuam të shohem se a ka memorin e këthjallë, duke a bërë intervjisen hera e parë. Kujtimi i parë? Kujtimi i parë, 6 vjeqarë, kom qenë, nëse kom shku me 6 vjetë në shkollë, qarë 7. E më jëmë rëcu, jëmë lëndu dhe më thonë e kom vrohtë pak bolin. Kjo është një kujtimi i parë. Shoku i parë? Shoku i parë. Besniki. Gënjesht tra e parë? Së bëtojt nuk gënjej. Më kati i parë? E, këm hupë bëndufe të shkollës në këtë. Shuplaka e parë? Shuplaka e parë, me sikurin nga mësuzi në glosë parë. Dashuria në shikim të parë? Në shkollën fillore. Puthja e parë? A, kështër nuk më kujtojt emra, së s'ko emra, të si e parë në Gjermani. Më ndjezi i parë me të dashë. Në Angli. Cilin vetë? Vitin 2002. Eksperienca homoseksuale e parë. Ajo. Hera e parë të reshe? Vujtja e parë? Vujtja e parë, 16 vjeqarë, 17, dashuria. Lotët e para? Së më këtohen. Dehja e parë? 17 vjeqarë. Ku? Edhe herë e më romët, në Gjermuni. Cigare e parë? Në Kosovë, 15 vjeqarë, 14 vjeqarë. Splife i parë? Splife i parë, 17 vjeqarë, në Hollandë. Dëshira e fundit nëse vdes nesër? Në pas... Jo, me pas... Me pas luftën botë.